është ajo që di të bëj më së miri. Me dëshirën për t'u dalluar nga të tjerët, Perperi nga Gjiljani, Faton Mushica, përdor mjetet të pazakonta për të kryer zanatin e ti. Tashi sa vite, Mushica ushtron këtë profesion duke përdorur flakën e shkrepsën për të kryer pun. Unë e kum përru që 5 vite që kum marrë, edhe që me thonë ka bo bujë. Zanatin e kom marrë pe gjalli dajës, a i punon Zvicër, kanton Bernit. Mushica tregon për kohën kur ka filluar të merret me këtë zanat. Kom qenë në kanton Zvicërës, në Bern, edhe atje kom mësu shumë sene, qëto me flakë, me pej. Në fillim do këtë njerë atë shtirë, po kur pe më bëqe si provë, atë më për të dëke e letë, tani kur e ki besim në zanat që 23 vite, tani shkon shumë letë e bëjë. Që tërkon ko e kumpo në Zvicër, u kon shumë interesant. Edhe pse duket e frikshme, a i shprejt se klientët e ti ndjen shumë komod dhe të sigur në të njëtën ko me këtë metod. E si pas ti, kjo gjën nuk ka dëmton flokët as pak. Fillim u kon shtirë, po kur e kam po, i ka ordhe interesant, ose një farë adrenalin e floka për mikri. Me VIP kum qedhë në Zvicër, kum pas rase me që ikonën që thonë Qumilin, Goldie Jean, një king boxer që është i Gosivari, Sazan Kimbo, është i njoftur ai në Zvicër për king box. Kum qedhë, këtu në Kosovë mas i kum marrë, kum qedhë Sofian, aktorin. Ndër të tjera, Mushica tregon se gjatë festave punon edhe falas. Më karë si ide për muaj qajtë Ramazanit, e kumë bo këtë gjest, sa do pak, ka vëden për veteranat, për njerët që s'kan, njerët me skamnor, kumë pas në atë hallin tem, kumë pas qef mi qëtë gratis, dy det qëtunën edhe dilën për që ata më dihet, ata ushtrija lirimtare e Kosovës, veteranat, ata kam vënë për neve dhe na do të mjaftojmë me të mirë. Për fond, 38 vjeçari thotë se këtë metodë të qetjes në vendin tonë ka pak që e bëjnë. Po, këto gjithë e kanë deri sa të punojnë durë.